Institut kryesor në shtypin e ditës, Gazeta Panorama, para dhe prona pasuria e zyrtarve 620 milion dolar. Kreu inspektoratit të deklarimit të pasurive, gjysma e pasuris, u takon 350 personave në sistemin parlamentar. Panariti në Athin të zgjidhe çështja çame dhe pronat e shqiptarve, takon homologun grek Avramopoulos. Gjykata rrezone Xhmije Hoxhën i kthen dorë shkrimin e dimrit Kadares. Bllokohet zgjedhja e kryetarit të KQZ-s, konkursi premtimet e kandidatëve. Alpetrol oferta 850 milion euro shpallet fituese. Kriza e qeveria kesh të importoj përcez. City Mall, qendra tregtare hapet edhe në Shkup. Opinioni nga Samineza, LSI si shans për PS-n dhe PS si fer për LSI-n. E vërteta e reklamave për shtypin, Genscher i ofrua ndihma Shqipërisë që në 75-ën nuk pranuan prej kushtetutës. Gazeta Shekulli, lista e të përndjekurve që paguhen. Shekulli boton emrat e personave që përfitojnë dëmshpërblim për dënimet e padrejta gjatë regjimit komunist. Konsulja e SBA-s, shqiptar, mos vini prej mashtrimeve. Adriatic Lala, totali parave në banka i 4.700 zyrtarve është 620 milion dolar. Gjykata do shkrimi nuk ishte dhurat, i kthehet Ismail Kadares. Shekulli në 4 vjet vetëm 4.6 milion lek reklama, akuza e Oldashit shpifje. Alpetroli të pathonat e shitjes antikomtare të pasurisë publike nga Myslim Pashaj. CES garantuam energjin, gjobat e erës kërsenojnë importin. Gazeta Shqiptare, krye artikulli ILDKP-ja zyrtarët me pasuri jashtë vendit. Doshi Harasani me shtëpi, vajza e Tafajt, llogari në Gjermani. 400 të droguar kanë kryer krime në të gjithë vendin, raporti OKB-s. Vrau të dashurën dhe veten, tani duhet lajm kredit e babait, Korç flet djali vrasësit na turpëroi. Edmond Panariti guxon në bisedimet e Athinës zgjidhni çështjen çame. Puto shkurorzimi i zogut në mërgim. Skandali në QKR Ylli Pinari figuron drejtori Mejkos. Leonard Bombaj do të vazhdoj të punoj me adoleshent. Mastro Giacomo sekuj negocioj për lirimin tim nga talebanët. Mash ty na fatet për regjistrimet në master. Kadare Vuk Jeremicit, shumë rëndësi jep një kufomus tuaj zotri. Opinioni ditës nga Mimoza Koçiu, fushata zgjedhore dhe precedenti ardhshëm politik. Gazeta Shqip, grekët na përmbysin flamurin. Ministri jashtëm kërkon për herë të parë pas një dekade zgjidhjen e çështjes çame dhe mban qendrim të prerë për kufirin detar. Editoriali zbutja e shpifjes është një soi e turpshme. Paratë e privatizimeve vetëm për fushatën zyrtarizohet fituesi garës për Alpetrol. Kryeministri ironizon FMN-n, investime dhe paga, jo ulje të borxhit. Idrizi ngritja e çështjes çame, suksesi panaritit. Komenti nga Aleksandër Çipa, dilemat e Ramës të ndryshme nga të metës. Nga Mustafa Nano, kryeministri shokon sërish dhe denoncon opozitën në përshkolla. Mapo, pasuritë e zyrtarve Adriatic Lala 600 milion dollar në xhepat e politikës. Vetvrasje live për borxhet e Kumarit e ëma dëgjon Krismat nga telefoni. Përplasja Rama Oldashi, ministri jakujt ja dha Rama reklamat e bashkisë. Imami kallëzon braçe në prokurori, deputeti PS-s të jap dorëheqjen tani. Dialogu sekuj Kadare pas 600 vitesh Shqipëria drejt Europës pa vetminë e saj. Çështja çame, Athina e fshe, Panariti kërkova të zgjidhej. Komenti nga Gordon Bardos, një Ballkan pa Amerikën, çfarë po ndodh? Tema, ja si ka abuzuar Arben Imami me çmimet e shitjes së armatimeve. Alianca Kuqezi, flamuri shqiptar me kokë poshtë në vizitën e Panaritit në Athinë, fala greke mohoi që u fol për çamërinë. Qeveria miraton Vetro si fituese në Alpetrol. Rama, nuk votojmë ligjin për gjykatën e lartë pa na njohur qarkun e fierit. Editoriali nga Merobaze, jo flak ndret miell. Shqiptaria.com, Shqipëria mashtron SBA-n i shitje armë kineze. Si u përstrit historia pas skandalit të Gërdecit, gjykata e SBA-s dënoi Diverolin. Dy shqiptarë Europës, komenti nga Anton Abilekaj, bisedime me këmbë përpjet Athin-Tiranë. Favoritja për kreun e KQZ-s ish juriste në shik, sot votimi. Kadare me sekuin çfarë mendoi për BE-n. Grabitet gruaja e zyrtarit OKB në alarm. Vjoj me standard, zbardhet raport progresi i Komisionit Europian, vlerësim pozitiv për Shqipërinë. Rama deri në fund bllokon statusin, nuk votojmë një cop letër pa fierin. Dëshmia PS pranon organizimin e 21 janarit, dimri vetmisë së madhe, gjykata i rikthen dhuratën Kadares. Oldashi, Rama i zhytur në korrupsion me reklamat në kohën kur drejtonte bashkinë. Berisha, Rama i la shkollat e Tiranës në gjendje të mjerueshme. Metropol, bankat, raporti sa të rrezikuara janë nga falimenti. Italia, rregullat e reja për të marrë vizë pune. Kryeministri Berisha përuron në urën vajgurore, në mandatin e ardhshëm më shumë shkolla, jo mësime turne. Shqipëria kërkon zgjidhjen e çështjes çame dhe të tokave, zgjidhet konflikti për dokumentat. Bonot e thesarit ulet norma interesit për letrat me vlerë, reagojnë kredit.
Koha jon, Oldashi, Rama i zhytur në abuzim e reklamat e Tiranës. Ministri plas skandalin e reklamave që Rama shpërndau kur ishte kryetar bashkie në kryeqytet. Rama, ligjet për integrimin janë copa letrash, ne zgjedhim Fierin. Sekreti shtetror, mbrojtja, kallëzim penal, Braçes, gjyqtarët rishpërndarje re sipas ngarkesës. Panariti në Athinë, deti të zgjidhet me kushtetut. Tirana Observer flet Ismail Kadare, kemi nevoj për Europën, Shqipëria ka probleme serioze. Reklamat Rama Oldashin duhet ta marrë nën kujdestari prokuroria. Tirana i kërkon për herë të parë zyrtarisht Athinës zgjidhje për çështjen Çame. Ministria e Punëve të Jashtme greke zhduk deklaratën. Tregtia e armëve Braçe, imami ka abuzuar edhe me çmimin, Arvizu pas akuzave takon imamin. 55-a, refreni Ramës, dum pazar. Ismail Kadare, Europa, gjendja e natyrshme e Shqipërisë e vetmja. Privatizimi Alpetrolit, qeveria shpall vendimin, fituese kompania Vetro Energy me ofertë financiare 850 milion euro. Obori i sejmenve mediatik që është mbajtur me para taksa paguesish prej Edi Ramës. Ministria e Punëve Publike dhe Transportit zbardh abuzimet e Edvinit me fondet e bashkisë. Panariti Avramopulos të zgjidhet çështja Çame dhe çështja e pronave të shqiptarëve në Greqi. Sot, Meta Haxhinasto dhe panariti të implikuar në trafiku në armëve drejt Jemenit nuk njohën listën e zezë të OKB-s. Trafiku i armëve ja konventat e shkelura nga tre krye diplomatët e LSI-s. Falimenton CES, Berisha mba në këmbë me taksat e shqiptarve privatizimin e dështuar. Krimi rrugës alarmon ndërkombëtarët, apel stafeve ruhuni nga vjedhjet arrin deri në vrasje. Grekët kthejnë përmbys flamurin kombëtar në takimin me panaritin. Ministria e Punëve të Jashtme zhduk deklaratën për çamët. Arvizu kok më kok me imamin për trafikun e armëve. Rilindja demokratike, 850 milion euro në buxhetin e shtetit. 97.79% për Vetro Energy, qeveria e shpall fituese të Alpetrol. Super skandali, Rama fshiu nga regjistri i bashkisë 1.2 miliard lek detyrime të kokdhimës. Nxjerrja e sekretit shtetror paditet deputeti Braçe. Reforma gjyqtare do të rishpërndahen sipas ngarkesës. Fondi 450 milion dollar rrugët rurale që do rikonstruktohen. Zëri populli, trafikanti Zi Tesiç kontrolloi zonat ushtarake me porositë të imamit. Rama, qëndrimi për gjykatën e lartë dhe propozimi ynë për reklamën shtetërore. Gjykatësi korruptuar Arben nga Kavaja në Tiranë pagoi mijëra euro njeriu në KLD. Brukseli, pas zgjedhje demokratike, nuk ka integrim. Integrimi, panariti në Athinë të zgjidhet çështja Çame, vizite suksesshme e ministrit të jashtëm panariti për kufirin detar, zgjidhja sipas kushtetutës dhe ligjit ndërkombëtar. Vangjel Tavo, Ministria e Shëndetësisë nisma kundër abuzimit me drogat. Koço Danaj, LSI, forcë konsoliduar politikisht dhe elektoralisht, e denjë për të qenë një forcë majt mbar shqiptarë. Vjoj mëtej me gazetat sportive, sporti shqiptar, derbi pa nervë. Bukuria më e madhe kësaj ndeshje ishin sharje dhe fyerjet reciproke të dy tifozërive. Milan kthehet i madh, Reali poke, Ronaldo tris. Derbi Milan, apel tifozve janë në San Siro, City shpëton me një penalti, shokohet Barça, Pujol 6 javë jashtë fushave, Bayern në kor, na ndëshkuan rastet e humbura. Bonucci, lojtari i 10 i Juves që shënon këtë sezon, Liga Europës, Liverpool kërkon vazhdimësin. Sport Express, presidenti Takaj, korça e dyta shumë e vështirë. Përfundon pa histori dhe me vetëm një gol derbi i kthimit u luajt vetëm në për tribuna, një Tiranë që nuk e ka kuptuar ende se çfar do të thotë derbi. Gur tifozve të Partizanit, bardhe blut në rajon. Champions League, Milan Car në Rusi, Spalletti Ul Spalletat, Real Spartalona Ajaxin, Juve Champions nuk është Serie A. Disfata bate, Summer nga televizioni, Rebelon Hankes. Sot luhen ndeshjet e dyta të Europa League. Panorama Sport, trukimet, zbardhet urdhri UEFA-s për FSHF-n zbulojnë arsyet pse nuk do të ketë ndeshje të premte dhe të hënë. Liga Europës, Tramaçoni, Interi fiton edhe me rezervat. Djalli ringjallet në Rusi, Ronaldo shkatron Ajaxin. Metropol Sport, Milan i shpëton krizës nga Rusia. Skuadra e Allegrit merr një fitore të vështirë ndaj skuadrës ruse të Zenit. Magji madrilene, Ronaldo shkëlqen edhe me Ajaxin. Inter kërkon të zgjerojë fitoret jashtë Italisë. Dortmund dominon sfidën, Manchester City merr një pikë me fat. Mbyllet derbi magjik, Tirana siguron kualifikimin. Udinese kërkon pikë në ferin Anfield Road, Napoli synon fitoren e dytë në Ligën e Europës.